Mirë se u rikthyet në program. Vazhdojmë të qëndrojmë bashkë në ABC-n e mëngjesit. Tashmë jemi shpërngulur tek këndi i gatimit me Iva Tiçon. Mirëmëngjes, mirëse. Mirëse u gjeta. Dhe Keldemin. Pa brirë është dhe moda. Është me. Ja, brirë festiv. Mirë se vini brirë. Mirë se erdhe njerëz, ata e kam gjatë gjithë kohës. Dhe aty domethënë, pastaj nuk kalon më këtej. Faleminderit zoti Enkel që erdhët, kaluat kufirin dhe kaluat tek studio. Nuk është se ndajmë të njëjtë kënaqësi, po isha i detyruar të vija. Kam se si japi rrogën në fund të muajit. Kam dy javë që e kërcënoi që të pranonte ftesën për të ardhur për të kaluar këtej nga këndi i gatimit. Shikoni tani. Dhe mua që ma handuar të fillove të ngriqem. Ska gjë, nuk ka gjë, se normalisht për si është ajo, ne për këtë punë të kemi marrë. Fix. Rozmarina.al është një portal i cili realisht sjell propozimet më të fundit dhe më interesante për sa i përket kulinarisë. Kur keli ka kohë të gatuaj. Si. Kam ardhur të ankohem publikisht. Do më thënë kanë, janë aty, është Rozmarina Bigalo, është e Kelit dhe e Ivës, sigurisht, ata japin aty receta dhe propozime pa fund, por Iva ka ankesa. Pa fund jo, ja këtu fillon ankesa, se ka një fund. Keli këtë vit, qa s'ka bërë? Ka bërë roman? Po. Ka bërë emisione, po. I bëjnë tag të Rozmarina për intervista politike, dhe ka dy muaj që i kalon lexuesit pa ngrën, han arkiv. Tani flet Keli. Jo, do më thënë, është bërë ankesat e Ivës në gjajnë me ankesat e gravet shumë kotë. Ashtu jemi bërë. Anko është e burë. Se vetëm unë i qepë, bëj qepën. Kujdes më spret gishtin. Jo, jo. Por duhet themi që unë e pranova me kënaqësi ftesën tënde për gatuar, kam kohë që nuk gatuaj në televizion. Herën e fundit e pata me Majlinda Bregu në eksperiencën. Para sa kohësh? Ka aq vjet sa Majlindën e përjashtuan nga partia. Okay. Sa do thosha do më hapet dhe mua karrierë europiane? Jo, jo, kam përshtypje. Duhet të më përjashtojnë në fillim. Ajo ka qenë era e parë dhe e fundit. Tani do ta kemë Ivën, e cila është një nuse e re, ti e di. Po po, ja, nuk kam. Kam merak për ta theksuar këtë. Po po po, më ka vënë bojën, po kushtoj më. Me Zigurin, është një qytetar nga Gjermania. E quajnë Zigur, Muhamedan. Por sot, me që është nata e vitit të ri, gjithë presin që ne të gatuajmë zigurçe. Duhet të gatuajmë gjelën e detit, duhet të bëjmë pjata tradicionale. Jo. Por Albani ka thënë që ju vetëm hajdeni bëni ç'të doni, sepse unë nuk kam kohë që të pres gjelën e detit për sheshin tjetër. Dhe prandaj do krijojmë idenë e gabuar që në shtëpinë e Ivës sot do hahet oriz i kuq. Po, rizot e kuqe. Se mos të hajt në shtëpinë e Ivës, për shkak nuk hajt gjeldeti në 31 janar, në 31 dhjetor dhe kjo është me vërtet pse? Sepse kemi zbuluar, kemi shumë vite te shtëpia e mamit që ngelej pa ngrënë dhe bëhej dhe kulaçi, ne bëjmë kulaçin me përshesh, bëhej i vjetër, se nuk e hante një njeri në datën 31. Dhe kjo keni hequr dorë. Dhe kemi çuar e kemi spostuar në datën 1 janar që ta ham të freskët. Plus pastaj unë jam shumë supersticioze, kam lexuar më vonë që ushqimet që kanë krah, si që janë ulat shpezët, ti do bësh çomlek apo oriz? Çomleku Keli është me qep ujka të vogla, të paprera. Po, po gri qep, po gri, mos e kam qef. Kështu që, për arsye supersticioni, në datën 31 dhjetor, ne nuk kemi shpezë. Ja dhe një premtimi mbajtur nga Rilindja. Loj, loj, mishra, zhvici, pak gjë derri, sepse si e fat, kemi thjerza. Mund t'ja prisim krahat, quhet? Po po. Nëse ja presim krahat quhet, mund të bëj. Ja po prapë. Unë bëj të timen e mbaj larg këta vjetër. Me që jemi në televizion dhe Albani si flutur po të shërben. A mund ta dim se çfarë do gatuajmë për momentin? Ja, pra, do gatuajmë risotto. Po. Risotto e kuqe. E kuqe që e bëjmë në mënyrë origjinale me panxhar. Me panxhar. Do ta japim grafikën tani sepse kemi dhe Albani do na ndihmoj që ta frullojmë panxharin. Jo, frullojmë është në gjuhën shqipe, ëh? Po, shqipe pastër. Ta grim, ta bëjmë pure. Ta bëjmë pure. Kjo është më shqip se sa kaq, nuk ka. Pure është shqipe, ëh? Pure është shqipe. E po tani ç'të bëjmë thuaj? Risotto e kuqe, se e kemi në ekran në këtë moment recetën që Iva po bën, 200 gram oriz duhet për të realizuar këtë recetë, një çep shalot, që janë ato të sërgjatat pak, po që ne nuk i kemi. Nuk kemi gjetur dot shalot, apo shalot është kjo? Jo, nuk është shalot. Jo, është qepe kuqe. Qepe kuqe, çunsi ka, mirë është jetë shalot. 100 ml vere bardh, 50 gram parmigiano, 50 gram gorgonzola, 50 gram ara, pak gjethe menteje, vaj ulliri dhe gjalp. Dhe un
do mundohem të hesht gjatë gjithë programit. Pse? Se këta të fyja fantastik. Fantastik. Pureja do bëhet me dy panxhar të vegjël, ndërkohë që lëngu i perimit ose brodo përdoret një qep, një karrotë selino ose çat keni frigorifer. Në fund fare do ta provojmë dhe do të japim përshtypjet tona të sinqerta për këtë pjatë të çuditshme që fillimisht i mungon kripa. Oh, kripa shtohet më vonë. Tani kemi master shefin me lloj-lloj kripash. Po. Kripën do ta shtojmë pak më vonë, Keli. Po duash ti. Mos na ushqetso fare. Ruajt edhe një çik qep për sallatën më vonë. Mos ju aqoj qepën dëm. Do bëni një sallatë. Kemi qëruar. Fal, ku e keni shtëpinë ju me kaq qepë hani sallatën domun? Po se është sa për lezet Keli, nuk është që të vi me ra qep nat në vitin e ri. Sado që do mbajmë distancën dhe s'do puthemi me njëri. Oh. Kishte planifikuar? Po. Zhviti njësh për të mbajtur distancën. Një këshill nga njëri që është më gjatë i martuar se ty. Nëse ty të pëlqen qepa ashtu siç është e vërteta, jepi dhe sigurisht qepë edhe kështu që nuk ka ndonjë problem dhe mund të puthesh e qep. E kuptova. Por kaq përdoret për ëmbëlsirë, domethënë në familjet normale shqiptare. Ne jemi gjirokastrit, domethënë ç'bëri Voskopoja, ç'bëri gjirokastra, ne mbahemi gjirokastra naminka. Ne qjerë. Ne Voskopoja. Ne vlehët që zotrote na kushton dhe romane. Po. Fantastike, të dy bashkë. Po nxjerrim hallet e shtëpisë. Është e parë që gatuan ju të dy bashkë. Në ekran. Në ekran e kemi sefte. Herë të tjera shkojmë të gatuajmë bashkë, po gatuaj vetëm unë se ajo do të merret me tashë teme. Mua më bën muhabet me Sila. Tani dua orizin. Orizin. Ku kemi orizin? Uzverth. Ja ku tek është orizi? A mund t'ja ulim këtë? Po, mund t'ja ulim, prit se e ngas mirë këtë. Po mund t'ja ulim. Është dhe ndimës shumë i mirë në kuzhinë. Vedim orizin, po. Vetëm që e ka me zorë të madh. Do të thonë orizi është pazmati, do të thonë është orizi gjatë. Po. Në përgjithësi unë bëjmë oriz tjetër. Ka dhe oriz tjetër, nuk ka problem. Nëse dëshiron, mani se ajo. Tani e mbarua. Ore, më shuan një kryesitet. Si keni nisur, i hedhim pastajen, kel kemi kryesitet të duash. Apse nuk e kemi hedhur kripën te brodo? Unë zakonisht e hedh te brodo. Okej. Te lëngu, më falni, do flasim më italisht. Aman se më kanë nxjerr jetën me një batutë, më kanë mbajmë gjithë sezonin me një batutë italisht që kam bër. Çfarë ke bër? Kelin, nuk të kam mbajmë ndër sezonin tjetër. Shiqyr që u harrua. Shiqyr që erdhe ti të merret me ty. Po pra po. Si keni nisur ju të dy të gatuani bashkë? Fala, do ma shpjegoni pak. Ne kemi nisur shumë thjesht, fillimisht në shtëpi zbuluam këtë mjet. Lugën. Po, që Iva e përdorte për vazot e luleve. Dhe tani e përdor dhe për orizin. Këtë të lutem, këtë, Iva, këtë të tjetër. Po pse mo? Po nuk mund të gatuash dot me një gjë aq të madhe dom. Aty gjeta. Aty gjeta, në shpinë time e kam më të vogël. E kam bëtë sponsorizuar, si që ke dhe ti. Po të sponsorizuar, e kemi dhe ne. Po ka ngelur të shpia ime, ajo jote, ja kam arruar të tasiu. Pas kam bëjë duke në nuk e dhja. Do tasiu dhurat për vitin që vjen. Dhe do bëjë si kur e kam blerë. E ke përdorë dy herë të pak? Jo, është akull, lexon dhe rozmarina. Më dhe ti vazhdon që jeton me klering. Në kleringut, e kam shpikur, jam nona e kleringut në këtë vënd, po. Jemi këthyre në matriarkat, dhe më. Po, pak zjarin më të fort? Po, të nënda shumë, por s'ka problem, tani do t'i hedhim, këtë verën e kam për t'a piruna. Për të gjdo jedhesh, për prit më bëj edhe pak, pas t'a jenë. Ta bëj edhe pak, po. Lërë bëj edhe pak. Do provoj pak si është vera, që t'a ndisë. Ora, Albani ke thënë që është me nëzitim, do? Jo, mirë jemi. Mirë jemi ko. Jo, kam dhe gatime tjera për të bërë në shpi, thash. Po si dhe që tjetë, mos haro që është data 31. Atere, sot me që ju... Se këtu është dhe i vetë pi televizion që bëjnë live me të vërtet këto punë. Po pra. Ata e madhe. I shkreti unë që e tja, e erdi një rikë që ma ti. Tani sot për darkën e vitit 3 nuk kemi gjellë, apo jo? Po pim në 90, tani e kapa, këtë gjëmë, po. Lëngë fruta, është lëngë rushi. Në 31, sot, në shpinë time nuk ka gjelë. Po, për të pishe edhe të pishe edhe dy glojnga, nuk do ketë asë thjerëza, kam përstu. Thjerëza ti bëra që mbrëm, për pak do heth edhe recetën në rozmarinën tonë, sepse shumë zonja me kanë kërkuar, do t'i bëj salatë, që të mos jenë... Thjerëza. Po, të mos jenë si supë. Thjerëza bëhe natën e vidit 3, sepse sjellin fat, apo jo? Sjellin lek. Sjellin lek dhe pasaj diku aty nga gushtin e fillojnë pyesim njëri tjetrin, ura ato thjerëzat kur fillojnë të japin efektin. Pra, normal. Tani ka që ishta. Edhim edhe. There. A mund t'a ullësh pak? Ja, se regulloj. Faleminderit. Ja, e ullim një herë. Dhe ndërkohë do më duaj dhe ndima konstruktive e Albanit. Për? Në bërjen pure të... Në vënd.
Puren do ta bëjmë kështu siç është apo do i shtojmë një element tjetër? Jo, kështu siç është. Okej. Kështu siç është. Ta bëj ta grimë një herë. Se ky Keli nuk ka fare besim që un bëj gjëra të tjera. Jo, un bëra para përgatitjen si më kishe porositur dje dhe më thënë që do bësh orizin, un lajmërova zjarfikse, të është jam poshtë. Më nuk kam lajmëruar edhe një ambulanc në rast intoksikacioni, por kjo është tjetër gjë, domethënë kjo nuk ka lidhje me ty. Mirë. Ne na ka lindur ky blogu vetëm nga që hanim në përgjithësi. Dhe... dhe nga që anim në përgjithësi vetëm të shpia ime. Vetëm të shpia ti. Dhe u kisha zbuluar që ai gatuan shumë mirë. Dhe fillova i dërgoja nga këto mesazhet në 10 natës. Si ta skuq qepën, qa ti hedh qepës, mesazhe shumë romantike. Dhe menduam që këto që bënim në privat, të fillojmë të ndajmë dhe në publik. Shpjegoj njerëzve që mbasi odhe verën, u avullua, iku, u avullua alkoolit. Alkoli ikëm. Ikëm alkoli. Tani mund t'i hedhim edhe lëngun që kemi përgatitur vetëm me... Lëngun e perimeve të përgatitur që ja hedhim pak dhe nga pak. Lëngu i perimeve përgatitet vetëm. Me karotë, qepë dhe selino. Pse vetëm? Pse vetëm? Pse ndan vetëm tek vetëm? Okej, kjo është baza, po pse tani duhet të futesh edhe element të tjerë? Kështu është. Ne kemi futur edhe disa elemente të tjerë, por po Keli, bëjmë sikur nuk e dim, do. Proteston Keli. Okej. Pos kësaj, pos kësaj. Zakonisht orizi duhet përgatitet vetëm me lëngun që kemi të perimeve. Po kur lëngu nuk del, fillon di shtojmë dhe ujë. Po, normal. Tani. Po se dhe lëngu ujë ka në fund fundit. Po, po, po. Dhe ajo që është më kryesorja, po, dhe risotto, është që risotto duhet jetë çik ndryshe nga ky pilafi jon tradicional, do të thënë është komplet e kundërta, po, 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 që duhet të jetë si sepse... llapa, i thoshin gjyshet tona. Po, sa më i lëngshëm llapa orizi i qullët. Sepse më shkruajti një ditë dikush që kisha nxjerr në ver një risotto të rozmarina, i kisha bërë dhe me merak me dar dhe kishte dal komplet kremoz, më kishte shkruajtur pilaf më të shumtuar, nuk më ka zësit. Dhe duhet të sqarojmë që është shumë ndryshe nga pilafi. Ndjekësit e rozmarinës më pëlqejnë shumë, se sidomos tek pjatat e Ivës janë të sinqertë. Po s'ke parte të tua, ti se vazhdoj zihem dhe i blokoj unë në Instagram. Kjo ka nevojë akoma për, sepse orizi është shumë i fortë. Orizin kësaj rade ne kemi zgjedhur pak të papërshtatshëm. Megjithatë, s'duhet ishte basmati. S'duhet ishte basmati, basmati. Shikoj, ne e bëjmë pap. Megjithatë, orizi do përgatitet kur të vi Juli Gjokaxhi për lajmet. Po pse mo? Pse mo? Ajo. Po kemi edhe një orë, një çerek emision. Po pse më ti a ke një intervistë të planifikuar? Kam intervistën unë. Po e lëm në intervistën, ku ka gjë më të rëndësishme se sa orizi? Orizi është i rëndësishëm sot. Orizi është dhe bukë dhe gjë. Eksakt, si patatja dikur. Deri tani nuk i kemi hedhur krip, edhe besoj se kuptoni që a mundesh ta provosh pak? Është hedhur krip. Është e fortë, nuk kam edhe provuar. Po provoje, s'ka problem, nuk të gjen gjë për një kohë. Është hedhur krip brotos. A mund t'i hedhësh ti krip si që do ti? Se mua akoma s'më ka ardhur shija nga pas Covidit. Nga master shefi mari kripën e Himalajeve. Po. E cila, si përdoret, kthehet për mbys, kapet vetëm me dy gishta, dhe japim vetëm djathas. E pse ma... Se se e ka jo, jo, e kuptova, jo, edhe unë jam dakord me të. Po, vetëm djathas. Kupton, apo jo? Kemi bërë një pak që nuk do themi asgjë për Lalieri. Zemrën e kemi majtas, kripën e rotullojmë djathas. Doli si slogan elektoral. Lulli mbaj shënime. Do pak lëng akoma? Duam pak lëng. Puren do ta hedhim në fund. Jo, po është okay, domethënë. Është shumë okay. Okay. Është shumë okay. Më pure më kursimtare nuk kisha parë ndonjëherë që i holli një pikë vaj ulliri, domethënë. Po jo, po unë i hodha. Po unë i hedh prapë. A do lën vend njerëzit për atë gjelin? Domethënë, edhe pak. Tani po, tani mund ta quajmë që i ke hedhur vaj ulliri. Po, po. Po unë po mendohesha të isha kështu. Edhe ky tigani fillova të gjej pretekste, nuk është perfekti, por. Po pse? Ky është tigan alumini do. Ora mos pashani kuzhinën ju. Në përgjithësi kam tigan guri. Ti ke? Tigan guri. Guri. Okej. Okay. Zi guri, guri. Prandaj. Kuptova, besoj pse. Çfarë, cila ka qenë cilëta e parë që ke ngrënë nga Keli? Trahana. Jo, mos kam ngrënë trahana nga Keli, kam ngrënë një mish që i kishte gatuar me shumë dashuri për ne, për mua dhe disa kolege, dhe i kishte lënë në një pjekje prej 10 orësh, më duket, diçka e tillë.
Me zjarr të ngadalë, me konjak, me çfarë nuk e kishte bërë. Kjo është gjithë arsyeja që të gjitha koleget pa përshtim dolën me rilindje në fundu. Paske patu shumë durim, Keli. Po, pra, ka shumë durim. Kam 8 vjet durim minimum. Do presësh dhe 8 të tjera të zameti. E shoh që ju të dy pavarësisht që ju bashkojnë shumë gjëra, një gjë ju ndaka shumë. Ha? Ju ndaka shumë një gjë. Jo, përkundrazi, thjesht jemi mos përfillës. Kjo na bën më të lidhur me njëri tjetrin. Të kundërta të tërhiqen. Këto lidhja jo dhe aq, po. Okej. Rizoton e kuqe jemi duke realizuar siç po e shikoni edhe ju vetë me Ivën edhe me Kelin, normalisht. Do më ndër tani ta themi seriozisht, në fillim kemi prerë. Në moment reklame tani. A mundem të thet të tregoj si bëhet risotto? Kjo risotto, paktën. Në fillim presim qepën. E zverdim me pak vaj ulliri, pastaj hedhim orizin, e kavërdisim pak, jo e kam bërë vetë, nuk e kam bërë perfekt, pastaj e shuaj me një gotë verë të marë, që bën majt kokës, e lëm të avulloj në mënyrë që të iki alkoli, dhe pastaj fillojmë shtojmë pak nga pak lëngun e perimeve që e ka përgatitur Albani me dockat e veta, me shumë dashuri, pak lëri, dhe pak lëri, me lëri punë e bëjmë me gjërat e mëdha, Keli, siç janë pajisjet e kuzhinës, këto kemi mundësi financiare t'i blejmë vetë karotat, qepën dhe selinon. Nuk ka që janë dhe përbërësit, sa ere mirë po vjenë. Qinat keti me kleringun? Sepse më shanë gjurat, a i këtë mu? A e shqyrë që është kleringu? A i gricët. Që ta ku për njerëzit që nuk e dinë ndoshta çfarë është kleringu, kleringu është forma më e thjesht kapitaliste, shkëmbimi i mallit me mall, ose me shërbim. Baza e tregtis. Do me thënë, mjafton që ne të mbajmë brirët në kokë dhe... Edhe të themi ku i kemi blerë. Po, dhe përfitojmë gjëra të mira në rrugë. Me që jemi tek përfitimet e Ngeldemi, më kanë thënë që du të pusplash enët. Mun po, me kënaqësi. Me dekëm. Pa tjetër. Dhe kam menduar të të ndimoj duke sjell deka gjelbaur në studio, që ti të paktën mos lodhe shumë se kjo të ndimon shumë se është shumë efikase. Larjen e enëve duhet ta bëj tani. Është ta them që tani që ta kesh parasysh përgatitesh. Kaq po të them. Kështu që kije parasysh. Ndimsin ta kam sjell, kjo është e rëndësishme. Kjo u bë si llapatë. Nuk u bë si llapatë. Duhet, Keli, por ndërkohë tigani yt pa klerin, ngjit tigani me klerin në shtëpi, nuk ngjit. E kuptoj. Më është ankuar në fakt një gjë jeshile këtu tani. Ka hedhur një... Ka hedhur nga... Nga rrugën? Ka hedhur... Në këtë rast provoje, mos ishte bërë... Mise nuk ka si shansë të zije i kjo orizë. Pse, more, që kemë? Po, pëse më shanë orizë, more? Këtu do bashkove me Kelin dhe unë, sepse është orizë basmati. Basmati do më shumë kohë? Po. Nuk bëhet lapata, mamë, por do... Nuk bëhet, jo, nuk bëhet. Nishtë të bëjmë, nga i nati. Edhe për faktin, sepse mjeshtreja e madhe... E orizit? E... E kujt? E tortave... Nuk mund të mere do të me orizin. Kjo është... Mund të mere më që keme të... Të bëj dhe salatën në rikëri? Ja të ka kemi. Keli, më duket se zoharim do të bëjmë... Apo është shpetë? Nuk kam asimdoj pendimi. Ku do t'a servirim? Ku i kemi platat e bukurat që t'i servirim? Ja të ke kemi. Do një tas, apo do një pjatë të thellë? Duaj një pjatë të thellë, se delë më e bukur. E do me bazë, apo pa bazë? Në këtë rast të shumë e mirë. Oke. Se delë dhe e bukur. A mund t'i themi pak brikenës, asistentes tonë, që t'a lërgoj zjarë fiksen dhe t'lemëroj ambulancën? Se, se do helmojemi. Jo, nuk është e vërtet. Qëfar dashurie kemi ne të dy? Të të bëj pak edhe shegën gati? Po, do të duhet shega. Do më duhet dhe shega. Do të bëj shegën gati. Kjo është një pjatë që ne e kemi nxjerrë tek Rozmarina, apo jo? Po. Dhe nuk pati sukses. Ka pasur shumë sukses, të të regoj dhe numrin e sejve që kemi. Është një nga pjatat më të pëlqyra. Dhe më thëmë, për i hedhë qepë salatës? Po, qepë të kuqe. Për qepë të kuqe. Në cila vjen e ëmbël, nuk është... Dhe kjo është salatë spinaqi me qepë të kuqe. Nuk e dija që nana ime që e bën për herë që e ka gurmet. Nana jote, Keli, e ke nëmblefcuar shumë, sepse me qënë se Rafjala, një nga recetat më të klikuara ndo njëherë të Rozmarinës, është pikërisht byreku i nanës, dhe kemi dhe nanën duke e bërë live byrekun, dhe ishte e para dhe e fundit herë, sepse nga tërhoj që mbrejtje. Në kanë që mos të bëjmë shpinë e Kelit si Big Brother, familje e Kelit pati vrejtje. Ta edhe nanën Kelin zjerë tani për klikime. Vendosëm që nuk do shesim asë një nanë për klikime. Njëzit që nuk bëjnë për klikime.
pra, ne nanën. Ne vetish nanën. Ne kishim nanën. Ne kemi nxjerr nanën përpara Jonida Maliqit. Edhe dojnës. Ja, djathtas mirë bëra? Po, vetëm djathtas. Vetëm djathtas, vetëm djathtas. Do me jepni pak i lutëm regjia grafikën e salatës. Ju themi shikuesve se me çfarë jemi duke realizuar këtë salatën. Që është, me thënë të drejtën, shumë e thjeshtë për shumë festive, sepse do ketë edhe... Që janë më e thjeshtë e mundshme. Po jo, do ketë edhe shegën, e duke patur shegën, sigurisht që janë ngjyrat. Salata festive po bëhet me 300 gram baby spinach ose spinach i vogël, ose spinach baby, që vajnë si të doni, ndërko kiri po ma shegët. 100 gram shegë, një qep shalot, duhen sigurisht 50 gram gorgonzola, ndruam rolet, zakonisht ha unë në studio. Tani po ndihem keq, po vjen keq me Florencën. Se unë zakonisht i ha produkte Florencës, në tani po e kuptoj pse mërzitej. Çfarë bën domar? Shirsha, nuk ka gjelur hak pa marrë në të jetë. Ja. Orizi do jetë shumë i bukur, për këtë ju garantojmë, por prandaj është një oriz që i ngjan rilindjes, i bukur, po jo i shishëm. Ja. Sepse do politizoj çdo gjë ky djalë. Dhe unë thash se kishe gorgonzolën e kishe për... Qështë kemi, për të gjitha, sepse unë nuk bëj shpenzime ekstra, me të njëjtët përbërës, me ndova të bëja dy pjata. Kjo është, e vërtet. Është, a, domethënë është një ndër parimet kryesore në kuzhinë, Keli. Që të përdorim sa më shumë produkte që kemi. Mos t'i hedhim, t'i riciklojmë. Nuk të pëlqeu, a? Jo, më pëlqen e zonisht, dhe unë jam për kuzhinën e varfër. Për shembull, e keni provuar ndonjëherë? Ne kam provuar njëherë ata çpistime, por nuk deshën 2 muaj të më flisnin prap. Por nuk ka problem. Lëkurat e patateve kur i qironi, lajni patatet mirë, lëkurat e patateve prini me riska dhe skuqini dhe kur shifni një film hani lëkurat e patateve. Po mund të ishte një opsion shumë i mirë. Me krip, kuptohet. Patatet, si patatinat. Gjithatë me lëkurat e patates bëhet edhe një supë në Britaninë e Madhe që është shumë quhet të paktën shumë shëndetshme. Ja provova aty të shtëpisë, edhe nuk është se ata vazhdojnë blejnë kokoshka, por kjo është problemi i tyre, domethënë nuk është i jonit. Ti tëndën e ke bër. Po. Si do të ndërkohë, ky oriz me të vërtetë nuk po zihen, po po shton. Po do zihen. Mund të dali edhe te kati tjetër. Prandaj do thrasim në një makinë tjetër. Propozoj që ata të newsroomit të bëjnë edhe pak grosh. Kemi më lëng. Shumë interesant ka qenë ai kombinimi për hershëm. Po, mua më pëlqen akoma sot eksaj dite. Pilafit me groshën. Është kombinimi ideal. Edhe sot eksaj dite, por në ndryshim nga ju, nuk e quaj më oriz me fasule. Por? Po e quaj zupa di faqoli. Shiko se është edhe i shëndetshëm se kombinohen mirë karbohidratet edhe me proteinat. I shëndetshëm deri në një farë pike. Po pse? Shumë. Kur fillon procesi i tretjes nuk është gjithmonë. Po, po mirë, tani një sekondë, se reaksionet e trupit ne nuk do i ndalojmë. Nuk thash që të futemi në detaj. Sa i bukur. Shumë i bukur doli. A ke balsamiko? Besoj se kemi. A kemi? Çes kemi? Çes kemi? Okej, gjithë shka. Tani këtu dressing sallatës, po në këtë rast nuk doja jo. Sepse do bëni me të tjera dhe mendova për ty, nëse do bëni me mustard, me vaj ulliri, duhet ta fshi. Po vaj ulliri, do i hedhim. Se nuk e di emri si quhet në shqip. Blender. Blender në shqip. Edhe u li them thjesht bësh, duhet ta bësh. Hidhi pak vaj ulliri, sallata do vaj ulliri. Do shumë. Spinaqi, sidomos. Ah, nuk është e bukur, keni shumë e bukur, shumë e shishme. Kaq, jeni edhe kaq. Deri tani thamë e bukur, e shishme se keni. Po bashë po e shishme, kjo se gjitha brenda i ka. Bo, gjitha brenda i ka. Harxhën e ka. Harxhën e ka, ç'ke tani? Kripën e ja. Ja. Ja, hodha un me master shefin tuaj. Ja, ja hodha. E bëra edhe djathtas, mund ta shihni në ritransmetim, kemi ritransmetim. Ritransmetim jo, po mund ta shohin në YouTube. Mund të kënaqeni në YouTube duke na ndjekur, pse jo? Ose mos kënaqeni, po thjesht na ndiqni. Jo, jo, kënaqeni ata se këtu tani kalon. Iku një shefat, po urdhra. Shumë e mirë është. Shumë e mirë. Përzierje nuk marrim. Çfarë kemi? Nuk mund të themi ti çdo lë pak duhet. Okej. Meqenëse kanë mund të kemë një gotë shumë. Çfarë? Ka dalë shumë mirë. Provoje dhe po ta mbajti thuaj që është e mirë. Po do thot më çdo thot në emisionin e ti jemi. Shumë e mirë është. Ka zier? Është shumë pak do. E para gjykohet me kokë. Po pra po. Tani, okej, mund të ishte bërë me oriz, risotoje, ose që që quajnë anvisat shkurt, pilafi, por edhe me basmati së qënë ka keqë. Fakti që vazhdojmë t'i hedhim lëngu në zerzavate... Nuk është një mirë, ja. Por gjithsesi, një gjë e bëmë. E bëmë, pak e. Salata u bëmë. Gjëra, për dhe kjo u bëmë, po thuaj se.
kjo është tragedia që unë dija që emisioni do të. Po pëlqen shumë ky emision. Prandaj zdohet me një pjesë sepse do dështonte, po ja. Pse dështoj? Pse dështoj më? Absolutisht nuk ka dështuar. Pse sa mirë është diaj. Pse shikon gjërat negativisht? Absolutisht, domethënë. Ne jemi live? Domethënë, po. Aman se do do të bësh si Simoza. Simoza Ameshi. Gjithë personalitet. Miqi jemi live, a ke pak bukë? Po. Pra një bukë e thekur e disi. Jo, po, e kam, ja ku është. Dhe ja ku u kthyem në traditën e përhershme që nisemi për të ngrënë drekë dhe përfundojmë tek buka. Verë ka akoma? Ja. Dëshironi? Jo, Ives. Kelin vazhdon të pi ujë. Të vazhdoj të them kur do ta pish verën, jo, po e mbajmë për vete, këtu se na grinë ata çpistate. Akoma do i hedhësh? Do t'i hedh tani me këto rizë që na dha Albani ishte. Po sot i bav. Prov durimi ishte. Prov durimi. Tani do bëjmë dhe peshkuna? Dhe bukur është. Ne kemi orizin përpara. Po jo se orizin 2 minuta. Mbaroj ai. Po puria e panxharit kur hidhet? Në fund fare do hedhim vetëm purën e panxharit, gjalpin, djathin gorgonzola, do ta trazojmë shumë fort. Gjalpin do ta hedhësh shumë fort. Po. Gjalpin në fund. Fundi do gjalpin. Pasi e fikim sobën, pasi e fikim sobën sepse bën më kremoz dhe ka shije më të mirë. Ti e di? Se si hidhet gjalpi. E di, po kot po na bën neve. Kot po na provokon. Është provokacia. Do të thënë kremos i themi në shqip? Kremos. Kremos. Oh. Lapa. Okej. Okay. Në pasurimi me i gjuhës shqipe është duke vazhdon. S'ka gjë se kushurira ime që është antare akademisë për gjuhën është në gjumë, besoj në këtë moment ose po gatuan, nuk më bën asnjë vrejtje. Atëre, pritet do bëjmë një pauzë, do pus publicitet. Shumë mirë. Ah, po vizita. Jo, e kemi tamam nevojshme që të bëjmë një far figure me këtë orizin. Po jo, pse shumë e mirë, jo, vizi shumë i mirë, mo çketi me orizin. Po thjesht nuk është i përshtatshëm, por i mirë është. Dhe ndërkohë po del. Hë, po del, si po del? Jo, po del, po derdhet, sepse këtë ka shtuar. Po. Është oriz fix për një Gjirokastër, hef një dorë edhe ushqen një familje të tërë. Mirë, do shumë krip. E do shumë gruan. Kush hef krip? Kshu thonë. Kshu thonë. Apo jo? Një, dashuria ime për gruan është. Diet. Shkojmë reklama, rikthehemi vetëm pas pak. Reklama. Ta të t'i vazhdojnë, unë dihem si Hirusha sot. Pse? Në kuzhinë. Dhe vetëm bëj punë. E, kjo është e vërtetë, domethënë të bën të bie në një herë, por nuk e çat bashkë. Ndërko, kush po të shkruan, Iva? Jemi futur të asutim që të... Duhet të marim gjobë? Jo, fare, vazhdo ti, s'ka gjë. Ka ndalë në modë. Jo, na kanë ardhur disa foto shumë të bukura nga transmetimi, që unë haroj që jemi live, se jemi 9:30 dhe po pi verë. Shikojnë, kel demi do bëj një recetë, tani. Sepse këto dy recetat ishin të Ivës. Jo, mbas kësaj mrekullie që realizoi Iva, unë them që ta lëm me kaq. Kuzhina tani do t'japi dorëheqjen. Gjithë shefat e kuzhinës do t'japin dorëheqjen. Unë mendoj që të shpallin, të dalin publikisht, shpallin falimentimin, domethënë sepse një shefe e tillë me një oriz të tillë është një gjë e rrallë që ndodh jo vetëm televizionin shqiptar, por televizionin botror. Prandaj unë mendoj që të gjithë shefat e kuzhinës ta praktikojnë punën. Po, të fillojnë të bëjnë emisione si Fevziu, sepse këto ja ka marr Iva tashmë, domethënë. Është e nisëm me një grusht të oriz, kemi bërë për oriz për një batalion, prandaj. Po mirë sepse janë dhe çunat, janë në regjia. Televizioni ndodhet shumë afër dhe parti të ushtarak të Farkës, i themi çunave, e jani, se ka për të gjithë, domethënë. Se ka gatuar Iva. Po, pra, po. Domethënë është një oriz i rrall, i jashtëzakonshëm. Po pse? Të cilin në qoftë se ha dy lugë sot, deri për datën 2 janar janë rregull. Është oriz magjik, fut dy lugë në stomak edhe vazhdon. Madje po të jesh nga Voskopoja, me siguri do dali deri për 11 janar kur festonte festën e Republikës Shoku Enverit. Çami. Tani u them që këtu mbaruam. Mbaruam me marrveshje do ta quajmë të bër orizin, të bër. Jo, është bër, jo me marrveshje. E tham. Alban me oriz basmati ne kemi bërë një sakrilegj, inshallah se marrim vesh shokët tan italian. E tham që në fillim që do jetë një oriz i bukur si rilindja, por pastaj për shije nuk ka problem. Prandaj dhe po e bëjmë me këtë ngjyrë. Prandaj pres. Prandaj pres çunat që dogjën pemën të vinë të hedhin edhe tiganin.
Duhet ta përzihem. Mos na vë ama gjob tani apo jo. Jo, nuk ka problem, domethënë. Po po, do ta përzihem. Ëh. Edhe ndërkohë do t'i jap vetë, ha. Po gjalë ta përzihesh tamam. Edhe gjalë Alban. Gjalë sa shumë. Unë des për gjalë. Po mirë, hidhini të paktën që të fshijmë shijen e vërtet, domethënë. Po është shumë e mirë, more. Është fantastike, Keli. Është fantastike. Keni për ta parë sa i bukur është në momentin kur t'i hedhim dhe arra, atje do jetë një gjë e jashtëzakonshme. I zakon. Voltani. Ah, arrovat ju them. Ja më iku. E shikon? Arrovat ju them shprehjen që e përdorim gjithmonë në televizion, mos e provoni në kushte shtëpie. Ora është shumë i mirë. Është shumë i mirë. Ka dalë mirë, i shkëlqyer, i. Ka dalë i shkëlqyer, por Kel Demi duhet ta marrin vesh njerëzit në 31 orë, është shumë xheloz. Do që të jetë më i miri. Jo, jo, padyshim. Albi, Albi me që po përgatit, e di që Albi Çifliku bashkë me Jonidën po përgatisin suaren. I ka ngelur një pjesë e murit e pasuvatuar. A, është fix për suaren. Po, dhe ishë konë studio si unë, nësë pra, është me të kuqë. Po, pra, ishë zakonisht. Tani ta servirin bukur bukur. Po, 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 vetëm kjo na kam betur, se për gjërat e tjera. Ora, mos ta sharet se të pak, si punon ti me këtë? Nuk e di, mo, nuk e di si, nuk punoj, mo, shqyqyrë se jemi se cilin shpina vetë, më dërgon një mesaj, unë i vëhet ati, i nëzirë foto bukur, shi sa pise bërëso, unë kush do ta pastroj Albani shkre. Kompania na ka vënë në dispozicion përveç qytetës edhe disa zonja të cilat më hapin një dorë. Që jam në rregull. Jo, që Albani ta kuptoi që tek Rozmaria, tek Rozmarina të dy personazhet janë negativ, domethënë. Nuk ka personazhe pozitiv. Po, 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 po. Personazhe pozitiv janë familjet e shkreta që janë viktima tona. Okej, Orizi është bërë interesant sepse ka marrë erën e djathit. Unë tha një llafë mirë. Aleluja. Merita është aty që bëri djathin. A mund të vësh dy lugë të mira? Pritani, se të... A do të bësh dhe ata? Vë të rraurë, më falë. Ti më kemë suar. Kështu? Një dhe hapet, risotto. Edhe hidhe dhe pak. Edhe dhe pak. Kam përshtyrë se dojë pak më tepër fuqi i dojë. Qa dojë të thoje ti, që femrat gratë nuk kanë fuqi si burrat? Jo, jo, për kundra zi, po. Mund të fillosh me peshkur ndërkoti që mos të vëmë nëmi? Shpunge, do më dhënë, dua pa tjetët provoj orizin. Gjitha të tigan aty. Kjo ishte piruni im. Nuk e mbaj mund. Gjitha të tigan që ke aty, do të provosh orizin. Tani. Ha. Të do në dhe pak djatë. Shumë i mirë është. Se duket bukur. Po pse bëna të fëtyrë është, realisht i mirë, sune provova. Po kopra të një është. Do më thënë, edhe me basmati që sështë orizi i duhur, dhe do li e mirë, imagino, sa i mirë do dilte. Po të ishte orizi i duhur. Exact. Se sot na e bërë e këshu si prov master shefi këtu që duhet ta bërim dhe me orizin jo të duhur. Shqyqyr, Iva më përqenë më shumë kur kemi gatuar njërë bashkë kundet i pakitur. Me vërte. Po, zhvina, na e prishi fare. Her tjetër do vi vetëm. Po, më mirë. Po, e mos e kemi të mirë, Keli, në shilezet. Jo, shumë i mirë dhe orizi ka dalë. Pa, pa, pa. I mirë shumë. I mirë shumë. Mirë, që është fajnë gjyre pas ka orizit. Të jash zekon që me ka. Tani do t'i vëmë për bukuri. Për bukuri. Dhe rakë gjethe mente. Shi. Edhe ara. Edhe ara. Na është fishkur pak jo menti. Kemi tjetër. Ska problem, nuk është e vetë mja gje që është fishkur sot. Okej, orizje shumë i mirë. Jem, vazhdojmë të jemi live, po, vazhdojmë të jemi live, dhe Enkel Demi e ditë... Juve nuk ju vërnë gjobë këtu, se unë nuk punoj këtu të pak, se nuk kanë që më bëjë. Po i vërnë gjobë, le t'i vërnë Enkelit. Ne stamë gjë. Në kam përshtypjen se kanë hequr dorë për e meje. Êshtë normal, të njohën kush je. E të regove fëtyrën të ndërtërtit. Unë barova punë. Të lumëshin duart. Ja gëzuar? Të lumëshin duart. Nëse të njëra ka bërë, me thamë të bërë. Shkëllqyër. Jo, për i se kam përtu se tua planin nga si. Për një sekund, më falni pak, ti sidhë pak ma afer. Ju e dini. Ja, këtu, dhe Ermali. Dhe në ngele me dekoret në dorë. I fut, jo, i heqim direkt ne, ja, pam, pam, pam. I vendosim këtu, dhe i fusim një plan të bukur e të mirë të dyre të tjetave. Me edhe një grafika. Si të mendon të jenkel? Janë vetëm të bukra. Dhe të shishme. Janë dhe të shishme, ju siguroj unë. Rëndësika foto. Këtë e kemi mësuar me Instagram. Në fund të fundit e mision televizivë është tuaj. Rëndësika pamja. Kushtë ta mësoj ka që keqë këtë recetë?
Studimet e mia. Risotto e kuqe është bërë me 200 gram oriz, 1 qep shalot. Në qofë se ju besoni që këtu ka 200 gram oriz, jam shumë rekord me ju. E mire shtu amasën. Në fund unë mendoj që t'japi markën orizit të sakt, sepse është një oriz me shumë leverdin. Ngopen 3 familje me 200 gram oriz. Jo, 3 familje ku ka gjithë. 200 gram ishin, po është basmati. Basmati zakonisht merë më shumë ujë edhe shtonë më shumë masën, dhe kjo është efikas.